Edhe qështu rrene është ti. Njerëzit në Amerikë edhe kërcënojnë në çuna. Po e lem, sikur e ka kërcënu Eli. Edhe unë do e kisha kërcënu me mesazh, do kisha thënë qifsha rëptër ti. Rëptë e modh. Po këtu quhet e çuna freedom of speech. Është liria e fjalës. Je i nxehtë, ka ofendu, e ke sha, e shan, shan, po ti nuk lejohesh që ta prekësh me dorë. Nëse e prek me dorë, i shkon ke lagja, ose ke shtëpia, ose ke veni, dënohesh me burgim për tram. E këto janë ligjet tjera. Po këtu shahen për ditë, është liria e fjalës. Edhe unë i them, se ata se të kanë shty ty, ja shifsha familjen. Ty, vajzë e dashur, se ata se të kanë shty ty, se na mure fytyrën, na murt fytyrën, ish na për smari, këtë shqiptar të shesht, para ti e vajzë kena nimu katër veta, as njani nuk doli, as nuk doli Aleksi nga Mirdita, nuk doli falsa, ato bo terapin 35.000 dollar, as doli ai djali nga Shkodra 106.000 dollar, as nuk doli ai që Aureli Kaçurrel që shate me nanë miletin, pa e nimun vetëm se s'kishte motra, motra vet, banje, nana vet, bibilina ditën e periodeve, jo si ti që vet tanga e tup ditën e periodave. E shoqet tuja që fusin tubin 50 dollar, e majnë pidhin nxehtë atje, mos mi dal gjaku, pa e motra e tyne shqiptarëve s'kishin as brek, edhe i bam shpin me lekët e popullin, me djersën tonë, me fjalën tonë, edhe me nimen tonë, jo me tanën. As me të kërkujt. Ishna për smarje e qona, ishna taman, doli kjo shkarravina, nga troja Aleksin, Elin, Semin, mu, të tanë, vetëm për shefet e veta. Ti tani që i të mpa mu, ti vajzë e dashë, do jesh duke mpa, po ke unë sy do të se. FBI që ngren kam për i minut, vinë ke shpia të fusin snajperin në gotë. Se ka thënë Allahu me e shkrujt ditën që kam hi në Amerikë. Kas, kas, edhe me ju nuk do merrem ma, vetëm familja s'ka faj. Jo, familja ka faj në vllaj, që po të ketë nanë e babë nuk le vajzën të përzi miletin në çuna. Tilda Cerriku, po të pash edhe i herë që hyke El Parubi, duke shte El Parubin, edhe duke shte Alex Vishën, Mojsia të fut blok i pari. Ty Ilda Cerriku, po të them unë, i pari të fut blok. Unë i njirin që e duar ti, i du të mirën, nuk e shtej më u gatru. Monohe, mi ul. Këtë shof qëto çuna që lun, lojna, dy fishta, ja shën fajin njanit pa ditë gjë. Po po logu tropoje, ta them kështu, ndash t'ju vje keq, ndash fusin blok, që unë jam mësu me më fut blok njerëzit e mu s'ma ha trapi. A kupton, unë e di sa është vajzë e mira e Ida, po ku di gjë përzin tokën ka herë. Kush është atë zia që futet, thot, Eli është i keq, Aleksi është i keq, Mojsia është i keq, Semi e keq, unë do largohem, do shoh punën time, Zoti i marrë ja u boft, driti ja u boft e tanë, a ju kam naj lek borxh juve? Jo. A ju kam naj lek borxh? Jo. Vetëm që më keni ju se kam nisi punëtor. Punëtori në Amerikë ka ditën 1500 dollar. Ti Alex më kërë mi ke zhyt 400 mram, do më zhush edhe 400 Alex Visha të paguish ditën, se njëta në live me ty të lyp për ty. Unë kam lyp për juër, për ty e Elin, unë s'kam lyp për veti, se me qënë e kisha hap në live-in tem. Se mirë në fund dojtë, ju burrat mirë. Dole edhe ti Alex Visha, the, maj madhi në Shqipni, maj madhi në vend. Dole edhe Eli, ne s'na u përmen emri e konë për kesh laqën. Po, na erdhem si shok figurë. Po, o zonë djali. Na erdhem si shok, se kena ditë që ju nuk vjedhni GoFund, erdhem si për njerëz drejt. Po, ju i mort meritat, ne ishna punëtor. Tani edhe punëtor, edhe shkruju njerëzve, edhe shaju me nanë. Hajdut, kjo s'del lloguria e vllaj. S'del lloguria e shoku. Po, prap unë ju du shumë, të kena falë edhe ty Alex Visha, se si e djali keq rëpte motër. Edhe unë, shit Alex Visha, në di pse e duhet që una, ka qenë një njeri, një mirë ditor i joni, e di shumë mirë Alban Nikolli, e di shumë, do ja heq foton tani, miru pafshim ti vajzë, tregojmë palmat, ka qenë Alban Nikolli e dzia, një mirë ditor për i Lezhë, 6 muj pa paguj qira në Itali. Me katër kalamaj, në rrugë të madhe, i ka ra Radje Malësis, Petrit Logut, Alban Nikollit janë kanë tall karin me ta. Kanë tall karin me ta. Kanë tall karin me atë burrin. Ti e të lasjani, po dush vete këtu. 47 vjeç burr, kanë tall karin. Kam thirr Alex Zishën në çuna, i kam thënë, o Alexa, unë jam pa Alex, tash i tregova drejt, nuk ka mundësi me e nimu, a ka mundësi t'ja pagush qiranë e shtëpisë ti? Më ka thënë po Mojsi, kush është? Ka shku me Ferrari ke Western Union, edhe i ka shu lek burrit tujer. E unë për vete ja di për nërë. Ti për nërë, shoku. Se s'ta ban kush. Kush është ai se jep lek të veta, re shoku? Ka shku rëpte motrën. Ke edi. E ata karin Alban Nikolli i pari, Petrit Logu i dyti, Radje Malësia, edhe Mojsia s'kishte mundësi, edhe unë talla karin. Sepse e futa në live, u ngre pak audienca të fol për të, e ma në fund s'e nimoja dot. S'e nimoja dot, kur të futet në audiencë, do e nimosh tjetrin, do e nimosh ere, do e nimosh me lek. Po e fute shtu mu ngre audienca, do e nimosh. Ti Pranvera kaq e kisha, e nuk do hap hiç në orientet, kaq e myll me ty, ndash besoni, mo më rruni karin ju komentues, tu më sha mu se unë nanë e motër pa cingare kam një tanë jetën. Unë jam su si me lek, si pa lek jam i njëjtë, jam më i famshmi për momentin në Ballkan, pa ja fut kërkuj, nuk du me sha kanë për intriga, as për asnjë, më shani sa doni, lojën kam për ta bë, desha me në lojën me thënë drejtën, kam për ta bë, e keni pre... Iken me vrap ti, iken me vrap, kash, se sha hakarin ju, se sha borxh kuj nuk i kam, kuj si kam ngacmu grun, ka s'kam pre mbes, kuj si kam bë gol, fut se kam kuj, mu ma keni fut sa kama, keni bë, keni bë shpia, keni ble makina, keni ble rrobe, edhe ti miku të qifsha motrën edhe ty që je ti aty, keni ble zana, jam shaun me Semin, ju keni marrë ka 18 milion pik, jam shaun me Aleksin, keni marrë, jam sha me Elin, keni marrë, jam sha me tjetrin, ju keni marrë, keni fitu mbolet mia. Tani nuk fiton kush mbolet mia. O fitoni për veti, o s'do fitoni hiç. E, kaq. Keni fitu pare, keni shku tuke bo programe, keni hyp makinë edhe me Semin, edhe që ato Ina Gjoka ke fotografi me Semin, ty më ka ardhë, më ka shu nesti, me thënë drejtën, edhe ke fotografi edhe makinë me ta, kështu që keni ba ju ndryshim keni fol mu, keni shku edhe me hasmit e mi, jeni taku, ndryshi ju, unë e kam di që keni bo këtar, po thjesht kam pas e di ku shkoni, se ju kujton që jam rrëtkari unë, unë edhe në gjumë rri, e ti kujton që jam në gjumë, po jam shut pasha Allahu, e, kas, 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 një dy herë kam fal për ishti doktorit, shti doktorit, edhe se nuk rren janë do çunat mirë bashkë me hoxhën, jo si i kam gifterat e mirë, po më kanë suportu, është e vërtet, më kanë suportu, po si kam bashkë gifterat e mëdherti, se mund kam gifterat tjerë, po e kam fal për ishtyne, nane, motër, e kupton, o moderator, jo, jo mësu se gjitën mute, Po e kanë ba mësu se gjitën në shoku edhe ti mësu se gjita, ti ke thënë edhe ti mësu se gjita se nuk njeh ka si njeri, Kam pa mram ty mësu se gjita tu komentu ke Bela. Ti the njek vetëm Mojsinën. Ti ishe edhe ke Bela. Pra ju pëlqen drama edhe ju, edhe ty mësu se gjita. Po po re Pavlin Lala. Të kam pa tu komentu ke Bela mram. Ti thushe Bela është është e poshtër. Unë të pash tu komentu edhe ke Bela. Jini edhe çudi. Unë njeri o vllai, unë njeri që e urrej ose kështu, nuk shkoj ke live i asaj, ë? Po ju keni shef me e pa, audiencën ja ngreni e vini të.